Basha mbajti mitingun e PD-s në Durrës, reagon me njëherë Vangjush Dako. Kreu i bashkisë së Durrësit tashmë prej 3 mandatesh në këtë post, Vangjush Dako, ka reaguar pas mitingut të mbajtur nga PD në qytetin Bregdetar pas ditën e sotme. Në llogarinë e tij personale në Facebook, Dako ka shpërndar një video në të cilën shfaqet duke folur një antar i Partisë Demokratike, i cili thotë se kryebashkiaku ka mbushur qytetin me mermer. Në postimin e tij Dako shkruan: "Njerëz që shajnë qytetin pse është shtruar me mermer, e kuptoni cilët kërkojnë të vinë në pushtet?"